autorët janë drejtim të paditur por ato. Po të tregoj ky gjë. Jemi. Tani mos ndalemi gjatë. Ska video debat. Ora ka lëvizur Range Rover në Shkodër. Ka lëvizur me ndjes më mirë më në. Ka lëvizur Range Rover po të tregoj gjë. Ka lëvizur Range Rover në Shkodër. Po. Fitet që ka bërë kontrole. Ka lëvizur me uniformë policie. Jam gabim apo mediatikisht janë këto? Jo. Informacion. Kto janë detajet që jepni ju, unë nuk i kam. Jo, okay. Mediatik kam, unë si nxorra nga xhepi, unë nuk i takoj pjesë investigative. Tjetër kush investigon? Janë shumë në fakt, po. Në rregull. Hajde ta gjejmë këtë vërtetë. Po. Marrja më tepër me viktimën, vazhdoj të qëndroj, është e konsideroj gabim. Kaq është drejtë ime, domethënë. Dakor. Tash vazhdojmë ku ta keni ju e moderoni. Jo, diskutimin e kishim tek Rendi pra, te siguria. Tek fakti që ngjarje të tilla që po ndodhin, nuk e kisha atë që ngrita çfarë, nuk e kisha thjesht në kontroll, në kuptimin e kontrollit mekanik të policisë. E kisha në kuptimin e kontrollit me teknologji. Mhm. E kupton? Pra që ju thoni që në policia target çfarë na ndodhen në ngjarje? Çfarë na ndodhen në ngjarje? Na digjen makinat, na digjen makinat dhe na rezultojnë të vjedhura. Pyetja që shtroi unë, këta persona që kanë denoncuar të vjedhura, a ka pas në një rast të jenëtuar? Që të jenë hetuar. Çfarë problemi, çfarë janë këta, se mos janë dhënë me dëshirë ndoshta. Pra dhe ata, edhe ata që janë targeti i makinës, pikërisht pra se dhe makina ti doli, doli e vjedhur, janë targeti i policisë. A janë targeti i policisë makinat e vjedhura? Sa atëre makinat e vjedhura po na bëjnë gjëra kriminale. Ku do ta përqendrojmë situatën tek makinat e vjedhura? Makinat e vjedhura livadhisin, bëjnë gjëra e pastaj doli që na digjen. Kjo është historia, nuk e kam me policën e terrenit, policët e terrenit ai sa mundën punojnë dhe nuk se punojnë keq, domethënë. Mirë, jo, meqense ai mbytet të inkriminuar, domethënë ato letë përgjigjen para ligjit, domethënë. Kjo ishte ide. A mund të jenë pra data persona të cilëve u vidhet makina, persona në hetim, se mund t'ja kenë dhënë me dëshirë, thotë zoti Rexhepi. Po sfreshtohet mundësia. Absolutisht. Të tipit fundit që bjedhën kështu kaq kollaj me teknologjinë mbrojtëse. Këto mjetëve hetohen, verifikohen, edhe shikohet edhe gjithë dosja e denoncimit që është bërë nga personi që është vjedhur mjeti, domethënë, por shpesh herë këto mjete nga ngjarjet që ne kemi parë në vazhdimsi, domethënë këto mjete përdoren mas një periudhe të gjatë, domethënë mas një viti, mas 6 muaj nga momenti, që janë vjedhur. Po. Pra bën një herë një pauzë të gjatë pastaj përdoren, po kanë mundësi ata të fjalën. Sa ta përfundojnë. Ruan në një vend jo të dukshëm, të fshehen domethënë, përdoren atë moment që personalisht mua më kanë vjedhur makinën në darkë dhe më kanë përdorur për një vrasje në Durrës të një tregtari këmbisti. Po po mua personalisht, po para disa vitesh. Kisha parkuar makinën, më kanë vjedhur natën në orët e para të mëngjesit. Dhe sigurisht që nuk e gjeta makinën në vendin e parkimit, shkova denoncova pranë komisariatit numër 1 dhe mbas disa ditësh mua më bëjnë thirrje në prokurorinë e Durrësit, pasi personat kishin bërë me makinën time e kishin modifikuar. Po. Modifikuar çfarë do të thuash? Targën e kishin gjyra. Jo, kishin vendosur disa gjëra kështu si tip shallrash, domethënë kishin hequr targën. Po. Kishin bërë një lyerje deri diku të parafangos për të krijuar sigurisht një makinë re. Thjesht ishin përpjekur për të ndryshuar pak ngjyrën e makinës, por ishte po ajo makina ime. Sepse unë shkova dhe bëra identifikimin e automjetit dhe thash po është makina ime dhe madje kam dëshmuar në procesin gjyqësor ndaj tyre për vrasjen e një kambisti në Durrës. Dhe është përdorur makina jote. Dhe është përdorur makina ime. Këtë nuk e di. Kështu që kjo gjë ka shumë vite, mund të ketë gati mbi 10 vjet. Mbi 10 vjet më pak. Po. Diçka ke rrezik. Atë nuk kanë pritur disa muaj derisa ta. Jo, nuk pikërisht pra, makinën, po, sepse varet edhe nga tipologjia e sofistikuar dhe krimit. Është shumë interesante kjo që sapo thanë duhet, nuk e di.